Ish deputetja PDK-s Safete Hadergjonaj është intervistuar nga gjykata speciale në cilësinë e dëshmitares. Ajo është intervistuar nga zyrat e Uleksit për nga zyrtarët e Uleksit për më shumë se 3 orë për periudhën sa ishte pjesëtare e UÇK-s. Hadergjonaj shprehet optimiste se nga ky proces UÇK do të dalë fitimtare, pasi lufta ishte e drejtë. Ndërkaq që mbrëm në orët e vona të natës, nga Haga është kthyer ish zëvendës komandanti i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Sokol Bashota, i cili po ashtu ishte intervistuar nga prokurorët e gjykatës speciale. Prokurorët e gjykatës speciale po vazhdojnë intervistimin e pjesëtarëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ish deputetja Safete Hadergjonaj është intervistuar tek zyrat e misionit Eulex në fushë Kosovë në cilësinë e dëshmitares. Pas intervistimit, Hadergjonaj ka deklaruar se gjykata speciale është ndërtuar mbi bazën e gjeneshtrave të shtetit serb dhe si pasaj, eprorët dhe ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës do të dalin fitues pasi lufta e tyre ka qenë drejtë dhe e pastër. I kam thënë edhe prokurorit dhomave të specializuar që ushtria qlirimtare e Kosovës ka bërë luftë të drejtë, ka bërë luftë të pastër, ka bërë luftë për qlirim të Kosovës dhe ka bërë luftë të mbrojtëse ndaj gjenocidit serb që ka ushtru mbi popullin e pafajshëm në Republikën e Kosovës. Ndërsa mbrëm në orët e vona të natës, nga Haga është kthyer ish zëvendës komandanti i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Sokol Bashota, pas intervistimit 2 ditë nga prokurorët e gjykatës speciale. Pas arritjes në aeroportin Adem Jashari, Bashota ka deklaruar se gjykata speciale i ka ofruar një marrëveshje e cila do të ishte e pavarshme për të, por e dëmshme për ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Por ajo që ka shqetësuar më së shumti në këtë rast dhe që është një precedent, mendoj edhe për drejtësinë ndërkombëtare, është se atje mua më është ofruar një marrëveshje e cila shisin parë do të ishte e favorshme për mua personalisht, por do të dëmtonte shumë kauzën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe edhe të tjerët. Kujtojmë se deri më tani janë ftuar në intervistim nga gjykata speciale rreth 40 persona, ish pjesëtarë të UÇK-s. Në mesin e personave të intervistuar deri më tani nga Prokuroria e Specializuar e Gjykatës Speciale, qoftë në cilësinë të dyshuarve apo dëshmitarve, janë ish udhëhec të lartë të UÇK-s si Ramush Haradinaj, Samil Ushtaku, Bislim Zyrapi, Rusem Mustafa Aremi, Sokol Bashota, Jakub Krasniqi dhe ish eprore ushtarë të tjerë të UÇK-s.